30 maj 1431, në Rouen të Francës, heroina 19 vjeçare Jeanne d'Arc shpallet heretike dhe digjet në turën e druve. 30 maj 1539, eksploratori spanjoll Hernando de Soto zbarkon në brigjet e Floridas së bashku me 600 ushtarët e tij dhe misioni i tyre ishte të gjenin art. 30 maj 1806, presidenti amerikan Andrew Jackson vret një njeri në duel pasi ai akuzoi gruan e tij për bigami. 30 maj 1879, Shtetet e Bashkuara, Gilmore's Garden, New York, u pagzua me emrin Madison Square Garden nga William Vanderbilt dhe u hap për publikun. 30 maj 1883, Shtetet e Bashkuara, New York, një thashë them se ura e Brooklynit do të rrëzohej, shkakton në rëmuj nga e cila 12 persona shtypen nga turma. 30 maj 1911, Indianapolis, gara e pare cirkuitit e Indianapolisit rreth 500 milje përfundon me fitoren e Ray Harron. 30 maj 1913, lufta e parë ballkanike, në shkruaj traktati i Londrës i cili e fund luftës dhe Shqipëria bëhet shteti pavarur. 30 maj 1922, Shtetet e Bashkuara, në Washington bëhet përurimi i Lincoln Memorial, një memorial i ngritur për nder të ish presidenti amerikan Abraham Lincoln. 30 maj 1941, lufta e dytë botërore, trupat ushtarake gjermane të vendosura në Greqi arritën të pushtojnë ishullin e Kretës. 30 maj 1942, lufta e dytë botërore, rreth 1000 bombardues britanik filluan një sulm ushtarak që zgjati rreth 90 minuta në qytetin e Kölnit në Gjermani. 30 maj 1949, Gjermania Lindore miraton kushtetutën e vet për qeverisjen e Republikës pas ndarjes me pjesën tjetër të Gjermanisë. 30 maj 1971, Shtetet e Bashkuara, në kuadër të programit Mariner bëhet lançimi i sondës hapsinore Mariner 9, e cila kishte si destinacion Marsin. 30 maj 1982, Spanja bëhet shteti 16 i NATO-s dhe shteti i parë që bashkohet me aleancën që nga antarësimi i Gjermanisë Perëndimore në vitin 1955.